A ma kryn një punë? Ha. Mos pështin ve, nes, mos pështin se ujë më A mund është me vra Tahirin për mu? E kisha vra vet. Pasha zotin se jam të mojt me pini çfarë midisi, se unë jam të livrit hiq. A mund është me vra Tahirin për mu? O, e nes, qere, e kisha vra be edhe në valloj, po nuk jam të muj diçka për të anës, nuk muj me flejnë në burg. Edhe unë. Po pse s'me shti dullën një me vra? Mirë e ki. Shtini dullën. Ma, ja, be, baba, plak, be, baba, plak, be, dulla e runja, e flokta se. Qysh be dulla ka që i vogël me rru babën? Po. Mos më konë dulla, baba që i bëhet mjekra, dulla e ndrejt. Po shka po thu me bo, më Enes? A, Tahir që na paska bo, djali i Tahirit, a ma shtë ashtu një gjentë ti. Daja! E, ka urdhë, a? Ja, daja jot, me shti të tanë me vro. Daja jot me vra, jashtë është të nete po bëhet të t'ja zën komt. U, po, mre, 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 shka atje, e ha bukën me vak, si ju si të na, her i qesën, her si qesën, atje e han. A e shtinë dojnë tanë? U, ato është në kudu, veç mu, mos më shtin beleve.